Partia politike Levica reagoi ndaj vendimit të Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë që të mos marrë pjesë në takimin koordinues të partive opozitare, të cilin Levica e njoftoi se do ta iniciojë me qëllim harmonizimin e një qëndrimi të përbashkët lidhur me ndryshimet në kodin zgjedhor. Nga Levica sulmuan LSDM duke akuzuar se po refuzon koordinimin e opozitës rreth reformës zgjedhore vetëm për interes vetjak. Është veçanërisht simptomatike që partia e cila për vite pretendonte se mbështet një njësi të vetme zgjedhore, sot refuzon madje edhe të ulet në tryez për të biseduar për një reformë të tillë. Nëse ende janë për një njësi të vetme zgjedhore, atëherë çfarë i pengon të marrin pjesë në biseda? Nëse nuk janë më, le të kenë dinjitetin t'ua thonë këtë antarësisë së tyre. Edhe deputeti VMRO-DPMNE Bojan Stojanovski akuzoi opozitën se nuk dëshiron kod të ri zgjedhor, por bllokat. A i tha se pas 4 muajsh negociata, opozita po kërkon sërish debat të ekspertize, shenjë qartë sipas tij se ka marrëveshje mes partive opozitare për të mos pranuar ligjet. Со месеци се преговараше, над 4 месеци, па кога требаше да се поднесе законот се повлекува, со што директно одиме на тоа дека едноставно опозицијата нема интерес овој закон да биде донесен и да го исполниме последниот бенчмарк кој што го имаме како врска од реформската агенда. Nga LSDM-ja u përgjigjen duke pyetur nëse VMRO-DPMNE është kaq e fortë, pse insiston në votim të pakontrolluar të diasporës. Këta patriot të mëdhenj, me shtetësi bullgare, pasaporte evropiane dhe firma në Bullgari, tani janë të shqetësuar për fatin e tyre, jo për të ardhmen e Maqedonisë, por për përjetësinë e tyre vetjake. Prandaj, duan t'i manipulojnë zgjedhjet e ardhshme për të shtyrë drejtësinë që vjen në mënyrë të pashmangshme. Populli nuk është naiv, gënjeshtra, manipulime dhe grabitje zgjedhore nuk kalojnë më. Deputetja e BDI-s Arbana Pasholli tha se nuk kanë pranuar ndonjë ftesë për takim, por theksoi se BDI gjithmonë është për dialog institucional. Qëndrimet e partive shqiptare janë se diaspora duhet të votojë. Ndryshe, afati për ndryshimin e kodit zgjedhor sipas agjendës reformuese është deri të mërkurën.